Prošli našu myš. A teda kielešný video družšam a tiaľať. Na rád pár za tie tvojčíke video, ako ste sponsorizovali na skúš. Prošli video je zbrať tiež medo širým týme. To malé. Proto komplimentuvar, za proti cenu ní bravo to malé. Kompanii zvet me shqiptare cila ndër vite ka të reguar që nëse një kompani donë të bëjë mirë dhe donë të shfaqet për mirë, ja del. Kam kohë që kam vëzhguar për kuriozitet më shumë dhe primtarinë e kësaj kompanie, e cila ka krijuar një fondacion të vetin, bamirës, dhe dita ditës po rritet duke investuar dhe duke ndihmuar ato njerëz që ndoshta janë pak më pa fatin e tjerët. Diçka që sipas mendimit tim duhet ta bëjë çdo kompani e madhe që vepron tregun shqiptar. Kjo është një drejtë tyre legjitime, domethënë nëse nuk do ta bëjnë nuk janë detyruar, por mendoj se do ishte reklamë e mirë sesa shfaqja e reklamave nëpër televizionet ndryshme. Dhe ishte të bënin diçka konkrete edhe për njerëzit. Ashtu si që po bën kompania shqiptare, një dhe kompanit e vetë me shqiptare, du më thonë, që është më spikatura, se ka dhe kompanit tjera që tashi nuk po më vinë në përmend, një po kjo është vetëmja, e cila ka rënë në sy për vite më radhë që nga themelimi i saj për këtë gjë. Besoj se shumica jush e marrë me mend se ku du dalë, kush është kjo kompani. Nëse ke arrit në këtë pikë videos, normalisht edhe e kupton për këtë kam fjallën, parë si se do shkruaj në description për njësë. Flas për kompanin Golden Eagle. Golden Eagle. Si që u thashe edhe shpar kjo video nuk është një video sponsorizuar, sepse nuk më intereson fakti sponsorizimi, kur bëtë fjallë për diçka të mirë dhe diçka të dobishme, nuk më intereson që të bëjë sponsorize, sepse është diçka që unë e bëjë me zemër, dhe kush më ndjek me vite, di shumë një që unë këtë gjë e bëjë me zemër. Unë e ndjeva dhe e bëra këtë gjë për Golden Eagle-in dhe e falemderoj në emër të gjithë shqiptarëve dhe gjithë atyre njerëzve që kanë ndihmuar ndër vite me fondacionin Golden Eagle. Jeni të papam, vazhdoni kështu dhe ju përqafoj nga larg. Dhe me qera fjala unë po e pini për qefin tim. Gëzuar. Dhe jo për reklam, po është me vërte shumë e mirë. Ciao.